Shka me bëthet me më mbrojt për mësyshit se ka marrë patentin, patent shoferin italian edhe disa shoqe si kur bahën gjelloze me këtë motrën. Sa të mundën i në përgjithsi, më shefë një mirësi që u ka dhënë Allahu Gjelesha në hu. Pastaj, që ndrëni me avdes, e dyta, e treta, edhe atër kur i përmendni ato mirësi i mësis, bëlloni të gjitha me mas. Në rastin tëndë, nuk ka nevoj me thane kalova me të parën, e mora notën më të, më të madhe, Me thonë, pa po ata dhe unë vështirësit e mija, nuk është let një gjatë i ludasht me dhonë mundin maksimal, të më thonë, asë nuk e gënjen, asë kur gjatë, për në anën tjetër nuk lafdrohësh. Edhe në këtë formë e kalon malet. letë. Pasaj tjetra, me kërkundimin Allahu Gjeleshanu hu, që Zotin me thrujt nga gjdo hasët njeri që të ka zili. Pra këto gjera du t'i kesh, t'i kesh parasysh. E, je për dhe Allahu Subhanahu wa ta'ala, sadakën e ka bësë sebebë që me nga gjdo fatkesin nga çdo keqe. Nëse vetë ka plan ajo, ja, atë lexoj surrën kul huwallahu feleken edhe nasin nga 3 herë më shumë, më ma shpesh, më rall në varret, por e, fry durrve, fry edhe ujet, pi atë ujë, laj fytyrën, po ashtu edhe fërkoj trupin me ato durrë që i ke fry. Pra këto janë prej formave që e, nëse e, ka rast të sit kësaj motrës, le përdorin këto, këto forma. Allahu ju ruaj gjithëve nga msyshi.